Portretet e plot 40 personazheve më të njohur të qytetit janë bërë bashkë në një ekspozitë që është hapur mbrëmjen e së premtes në Durrës. Në mjediset e galerisë Nikolet Vasia u bë hapja e ekspozitës me titull Njerëz të qytetit tim, e piktorit dursak Ilir Berhami, ndërsa u kurua dhe prezantua nga Idris Balani në bashkëpunim me Qendrën Kulturore Aleksandër Mojsiu të Bashkinë Durrës. Kjo ekspozit vjen me një koncept të ri, pasi do të jetë në zhvillim për gjatë 3 javëve të ardhshëm. Mbrëmë janë ekspozuar për publikun 40 portrete të personazheve të mirënjohur të qytetit dursak, që përfshin fusha të ndryshme të artit, kulturës, sportit, politikës, muzikës, fesë dhe besimit. Ato janë realizuar me laps në letet të bardh, duke ndërthurur filozofin personale dhe atë artistike. Portretet janë krijuar nga autori për gjatë një harku kohor 2 javor dhe janë realizuar me time-lapse. Autori u shpreh se vendosi të sjellë një ekspozit këto figura të nderuara për qytetin, sepse gjithsekush prej tyre ka dhënë kontributin e vet në përmirësimin e jetës së qytetarëve të tij. Këto janë disa nga figurat e shuara që ka Durrësi, që unë nuk i njija, edhe kur i njofa më intrigun që ti bëj një homazh duke i bërë portretin. Këto janë figurat e Durrësit që kanë dhënë një kontribut edhe kanë lënë gjurmë duke përmirësuar jetën shumë qytetarëve. Ai u shpreh se kjo ide e prezantimit mund të shtohet të vijmë dhe me personazhe të tjerë të qytetit. Edhe për figura të tjera do kem, sepse ka me gjithmend dhe meritojnë që populli Durrësi ti nderoj. Edhe shërben dhe si shembull. Sepse njerëz u normal që e kalon jetën në përgjithsisht pa lënë gjurmë ka plot. Por po ti japësh si shembull pozitiv, ato zgjohen. Zgjohen dhe i jep një shtys që ta lënat se koha është vetëm gjë që nuk thehet. Kupton? Te njerëzit nuk e kuptojnë që koha nuk kthehet mbrapsht. Kështu që qofse ty të ikën koha një kohë, edhe nëse pas nesër pastaj jeta krijon një lloj boshllëku, edhe ajo peshon tonelata pastaj ajo pendesa. Autori thotë se me këto portrete ka sjell vetëm imazhin e këtyre njerëzve, pasi gjithsesili prej tyre ka botën e vetë shpirtërore, veç kontributit që ka dhënë në fushën e tij. Kjo specie e ekzekutimit është nga ana simbolike tregon që un kam bërë vetëm një përshtypje të jashtme të personazheve. Nuk i kam studiuar deri në fund si biografi. Sepse këto akoma mund të kenë akoma vlera të tjera që ne nuk i njohim. Po, që ta bësh një personazh nuk mjafton. Mund të bësh një ekspozitë vetëm me një personazh. Një portret nuk mjafton, në fakt. Duhet ta studiosh mirë një personazh që ti bësh një kollazh fotografik të gjithë momenteve më kulminante të jetës së ta arritë vetveta. Piktori Ilir Berhami është një artist i niveleve ndërkombëtare dhe një vlerë e shtuar për qytetin e Durrësit. Ai ka marrë pjesë në mjaft konkurse ndërkombëtare të pikturës në Itali, Gjermani, Luksemburg, Amerikë e të tjerë. Kjo ekspozitë do të qëndrojë e hapur deri më datën 8 shkurt 2022.